Domethënë, e kuptoni, jemi në një moment bashkë me vaksinët kundër gripit do të vijojmë me intensitet vaksinimi anti-Covid në çdo qendër shtetësore në vend. Koha për vaksinim është tani për të shmangur riskun e shtimit të infeksioneve që sjell rastin e dimrit, reduktimin e spitalizimeve dhe fataliteteve. Se sa vret vaksina pra e kuptuam në Itali. 3.730 veta për i vit. Kështu që tani shtojnë vetë rrezikun tjetër, ta si mjaftojnë ato gjithparat e shiringat e koronavirusit, po duan edhe shiringat e gripit. Edhe shiringat e gripit. Edhe kjo tani, ju e keni gjurë vetë, nuk është nevoja t'ja u themonë, por unë për e shifja pak, nuk e dhja e kam këtu. Ja. Edhe Edirama në kuptov gjë nga mjekësia kjo ministri urojmë me fel, urojmë që të mos kuptoj asgjë. Urojmë, ja. Shifi tani di ju besoni juve këtyre. Përshëndetje, Saloni. Ja, besoj juve. Vaksina që kemi në Shqipëri është një vaksin katërvalent. Përshëndetje, jeni. Po shkoni në teren për vaksinimin anti-Covid. Po, shumë mirë. Shumë faleminderit dhe sa më shumë intensitet. Sa më shumë intensitet. Se kjo është një fushat që përveç gjithë fushatës publike, informacioni që jepet dhe puna që duhet bërë informacioni jepet, po jepet i bashkë. Nuk jepet informacioni. Informacioni jepet së adhurton vaksinën. Kjo është duke e parë aty. A je shkajta, ku e ti me dojë, ku përë. Falim dhe i thot ministresh se ti interesohesh. Ja, tu ta një pytë, a e bëtë vaksinën e gripit, thot kjo? Vaksinat e gripit janë përshirë në kalendarin tonë të vaksinimit për grupet e riskut. Ne kemi filluar këtu në qendrën shëndetësore 10, por në disa qendra shëndetësore paralelisht, jo vetëm vaksinimit. Nëse si janë vetë atë gjoshtë, për personelin tonë shëndetësor. Si janë vetë atë gjoshtë, në dorën e këtyre jemi. Jemi në dorën e këtyre. Dhe më thënë, sepse njerëzit nuk kanë informim, ata njerëz që rezistojnë nuk janë shumë, janë pak, si shifet dhe në Itali, në Itali është 10%, 10-15% që reziston. Pjesa tjetër që manipulohet dhe detyrohet, edhe pjesa që nuk e di, pjesa që beson në mënyrën e verbër. Dhe më thanë se është ministrja, e beshu ministrja me bluzën e bardhë, është duke rrutulluar duar, duke folur, duke bërë aktrimin, duke bërë aktore. Kjo, si jo merë mendje ju, merë vesh vërtet ka shumë nga viruset, nga virologjia, besoni që di ka shumë kjo, se di kushtë më tha, më shkundë dhe një italian më tha, je prezuntuos, ta. Prezuntuos dhe thëtë me një math, përsej përket e qute për në leksionet që bëje, e lithë me matematikën, me fizikën, me kimin. Po, jam prezuntuos, jam me një math. Jam me një math në kuptimin, sepse nuk i duroj dot njerëz që nuk din fare, dhe vetëm se janë televizionet, është propaganda, është pushteti shumë i fort, dhe dalin aty dhe dalin si ekspert, dalin me tituj që smeren veset i kanë apo si kanë, si i kanë marë, si kanë marë, dhe ju të regoj njerëzve që ajo është shkenca, ajo nuk është shkenca, ajo është anti-shkenca, ajo është shkenca dogmatike, ajo është shkenca e korruptuar, nuk mundet ti që t'ju thuash njerëzve, bëni vaksinat, pa ju të reguar dhe rrezikun që ka vaksina. Dhe që t'i bësh të firmosin, që personat t'a marrin për si për ata rrezikun e vaksinimit. Qa janë njerëzit? Kavje janë? Se këtë përsërisim gjithmonë. Nuk kemi kavje për eksperimente. Nuk ka. Ku është... Ku e kemi koronavirusin kaq të rrezikshëm? Me 3.700 humbje jetësh për një vit? Në 60 milion? E kuptoni se çfarë? Kjo është lojë e poshtër që bëhet në gjithë botën, në të cilin bëjmë pyetje të gjithë themi çfarë po ndodh. Të pyetje bëjmë. Jo se besojmë kësaj. Tani dua të them në këtë video dhe atë që ndodhi në Turqi me Erdoganin. Erdogani me të gjithë problemet që ka Turqia etj etj, kritikat që i bën Erdoganit, Erdogani është i burr shteti.
është një politikan i cili mbron suverenitetin, mbron interesat e Turqisë. Në kundërshtim, në ndryshim me këta tanët, me Edi Ramën e tjerë, Lulzim Bashën, gjithë këta, të cilët ngrejnë flamujt këta, ngrejnë flamujt shqiptar, ullërin për shqiptar, për mbrojnë interesat e të huajve, interesat e perëndimorëve, interesat e oligarkëve ndërkombëtar, interesat e spekulatorëve si George Soros, apo Tony Blair, e kujdun dhe më dhe si janë gjithë, po në qëndër është George Soros. Erdogani, para 3 vjetës, në 2017, ka dënuar me burkët përjetëshëm për fajsusin e fondacionit Soros, unë e pasha të emrin e kam artikullin këtu për para, kam një prej artikullin, nëse, tani të do të lexoj në një gazetë artikullin e sotin, një artikull që ka shkruar një prej gazetave italiane, dhe në 2017 e ka arrestuar përfaqësuesin e fondacionit Soros në Turqi, me emri i asociacionit e shofim më mbrapa emri i fondacionit. Do më thënë, Erdogani ka arrestuar këtë, ka bërë detyrën, faktisht, ka bërë atë që nuk i kemi bërë dot neve, që se bëjmë dot kur. Se ka arrestuar një përfaqësues të një fondacioni kriminal, të një fondacioni që ku do ku shkon ka për kopertur, për mbulim, gjoja riparime shkollash, gjoja rrugullime, gjoja asistencë të vogël, shumë të vogël, në dimension shumë të vogël të shëndetësor, apo arsimor, apo kodiona indim, ushimor, apo shumë të kufizuar, por në vërtet bërë një aktivitet politik diversionist, dhe për tonë pregatit këta qurët e ri, këto bajzat e reja, në mënyrë të tjetë që të kena të mendimin ideologjin liberiste, ekstreme, shtazërore i edukon, atyre ndo të ju duket mirë, base, thonë ne krenohemi me që i shërbejmë Soros, si se e thotë e Jon Velije, e thotë dhe këta tjërët, të cilët, me fjalë, neve që jemi jashtë këti fondacioni, e vlerësojmë që kjo është një aktivitet kriminal i këti fondacioni, neve, ne që jemi aktiv, por që nuk bëjmë pjesë të këti fondacion. E vlerësojmë në të mënyrë, jo vetëm ne, kështu e vlerësojmë kudo, kështu e vlerësojmë Ungarie, kështu e vlerësojmë Rusia, kështu e vlerësojmë kudo dhe Amerika, gjithandej, vetëm që varet në vendet caktuara për shkak të ligjeve gjëra të demokracisë, që duan lejuar gjitha fondacionet dhe nuk e frajnojnë dot, përpiqem ta mbajnë në kontrol, të vendosin fondacione tjera, shoqata tjera që të kundështohen, etj. Kurse në Shqipëri, këta kanë fushë lirë veprimi. Kështu që Erdogani e arreston këtë, dhe më thëmë bëri punën më të mirë në 2017, sepse do mbroj interesin e Turqisë. Njerës që vinë aty, si që kanë shkuar në vendet e tjera, ku do ku kanë shkuar, kanë bërë grushe shteti, për shembull në Ukrajinë, etj. Ose që përpiqen tani në Bielorusi, me Lukashenko, në Balkan këta e kanë bërë qorap, me i fjallë Shqiprin, Macedoni dhe Kosovën veçorish, po dhe në Beograd dhe në Serbi. Në Turqi nuk ju hasi sharangosh, si shtemin e shqiptarët, ashtu si shu ju hasi dhe në Rusi, edhe në vendet tjera në Ungari. Tani, pjesa occidentale, pjesa përëndimore, ka gjoja të mbrojtjen e të drejtave të njeriut, se ta ullërinë, për mbrojtjen e drejtave të njeriut, kur dënohet aktivisti tyre, nësa aktivistet që janë kundështar të këtyre, në emër gjatë shëgjërisë, apo i mbajnë të mbytur për burgje gjithë jetën, këta ata i quajnë terrorist pjesën tjetër. Ajo pjesë i kundër vjetë fondacionit Soros, akuzohet për terrorizëm, gjendën me i fjallë, jo prova, sa johen indici, në mënyrë të tilë që të futen në klauzën e akuzës për terrorizëm.